Jemi rikthyer sërish në transmetim, ashtu siç e lajmërova pak më parë në një intervistë me Henry Marsh, një prej neurokirurgëve më të mëdhenj të globit, autori disa libra bestseller, I cili vjen me librin e fundit. Është shumë interesant dhe titullohet Dhe së fundmi, çështjet të jetës dhe vdekjes. Në fakt, kush ka kurajën të diskutoj për raportet mes jetës dhe vdekjes, duhet shumica përveç filozofëve, shumica e njerëzve mundohen t'i shmangen konceptit të vdekjes. Doktor Marsh, shumë faleminderit për këtë intervistë sonte. Jam shumë I lumtur që jam sërish këtu me ju. Është kënaqësi dhe libri juaj është shumë interesant. Dikur doja të diskutoja në studio lidhur me frikën ndaj vdekjes, dhe askush nuk donte të vinte në emision. Sepse mendonin se duke folur për vdekjen mund viheshin në shënjestrën e saj. Është e vështirë të shkruash diçka për vdekjen. Po, është. Mendoj se të gjithë kemi problem të mendojmë për të. Madje gjatë shkrimit të këtij libri, kur isha diku në mes, u diagnostikova me një kancer të rëndë. Pra, mu desh të mendoja dhe të ndjeja vërtet për faktin se mund të kisha shumë kohë të mbetur për të jetuar. Ajo që ishte shumë interesante është se edhe pse përgjatë jetës time profesionale jam marrë me vdekjen. Kjo do të ishte pyetja ime e ardhshme, vdekja dhe ju. Keni ecur bashkë gjatë gjithë karrierës suaj. Por kur erdhi radha ime, unë nuk isha I përgatitur. Jo. Dhe duhet isha I përgatitur. Nuk duhet të pyesja pse unë, pasi të gjithë e bëjnë këtë pyetje. Prapse isha tmerrsisht I friksuar. Mendova se kjo është qesharake. Të gjithëve do të na ndodh herët vonë. Por realiteti është se kjo frika ndaj vdekjes është e brëndësuar në ADN-n dhe në trurin tonë. Është shumë interesante, pasi përpara pak kohësh ju përballet me kancerin. Dhe kur përballen me kancerin, frika ndaj vdekjes është aty. Ndoshta ju poshtë, ndoshta e poshtni. Për një doktor I cili ka kaluar pjesën më të madhe të jetës tij duke qenë mes të qenit gjallë dhe të qenit vdekur, duke folur dhe duke punuar me pacientët të cilët janë midis jetës dhe vdekjes, është ndryshe nga njerëzit e tjerë. Jo, ajo që zbulova ishte se unë isha njësoj si të gjithë pacientët e mi. Fakti që isha doktor nuk ndihmoi fare, përkundrazi, e bëri më keq, pasi unë kisha një ide mjaft realiste lidhur me atë që mund të ndodhte. Po, normalisht, duke qenë se jeni marrë me pacient për një kohë të gjatë, keni reaguar apo reflektuar për vdekjen tuaj në të kaluarën? Jo, si doktor, është pjesë e punës. Është pjesë e punës. Ti je mbrapsht atë, kur plakesh, dhe sidomos kur kthehesh vetë në pacient. E kupton se gjatë gjithë këtyre viteve të punës tënde, ti ke qenë në skajet e maktheve dhe frikrave më të tmerrshme të pacientëve tuaj. Dhe ke qenë gjithmonë më njanë, por asnjëherë nuk ke qenë në ferr. Kur diagnostikohesh me kancer, atëherë papritur shkon aty. But you never cross over into hell yourself. But when you get diagnosed with cancer, then suddenly... Dhe duke qenë vetë pacient zbuluat të njëjtat shenja që kishin pacientët tuaj. You face to your patients before? Eksaktësisht të njëjtat shenja? Po. Dhe ju që njihni shumë mirë se çfarë është kanceri dhe çfarë duhet bësh për ta luftuar. Po, isha si çdo qenie tjetër njerëzore, si çdo pacient tjetër. Jeta ime prej doktori nuk më ndihmoi fare. Është shumë interesante lidhja që njerëzit kanë me jetën dhe vdekjen. Në libër keni shkruar për një snajper nga Ukraina, për të cilin vdekja është një pjesë e zakonshme për ditëshmërisë së tij, të vrasë njerëz. Cila ishte qasja e këtij personi? To kill the people. What was the approach of this guy? Nuk e di. Ai pretendon se është plotësisht I ndarë. Ishte punë. Të vriste rus ishte pjesë e punës së tij të përditshme. Ishte punë. Nuk jam I sigurt. Pyes nëse është ende gjallë pasi mund të ketë vdekur. Pyes nëse pas luftës do të zhvillojë çrregullimin e stresit post-traumatik. Doktorët mund të qëndrojnë shumë të ndarë. Një prej aspekteve më të vështira të qenit doktor është gjetja e ekuilibrit midis mirësisë dhe dëmshurisë. Is finding a balance between kindness and compassion and
scientific clinical detachment. You have to find a balance. Dhe ndarjes shkencore klinike, duhet të gjesh ekuilibrin. Nuk duhet të jesh shumë i ftohtë, por nuk duhet të jesh shumë i dhimbsur. The more you try to be kind. Sa më shumë që të përpiqesh të kesh dëmshuri për pacientët tuaj, aq më shumë të dhëm puna jote kur gjërat shkojnë keq, dhe shumë prej pacientëve tuaj do të vdesin pavarësisht se sa i mirë jeni. Ndërsa disa prej pacientëve do të vdesin sepse ju keni bërë një gabim, dhe ju duhet të jetoni me këtë gjë. Mënyra e vetme për të jetuar me këtë gjë është të mbani kapistallin dhe të shmangni realitetin e gjërave me të cilat janë duke u përballur pacientët tuaj. Është shumë interesante kur në fillim të librit tuaj ju flisni për rezonancën magnetike, në për cilën ju mund shikonit shenjat dhe ndryshimet në trurin tuaj. Tek libri ju shkruani se në mënyrë vullnetare i bëhet një rezonancë magnetike. Por ju kishit frikë të shihni të rezonancën pasi ajo u bë. Përse? But you were afraid to have a look inside of MRI after it was done. Why? Po, zgjodha që të bëj një rezonancë magnetike nga kurioziteti. Doja të shkruaja një libër tjetër. Kjo përpara se të diagnostikohesha me kancer, përpara pandemisë, përpara sulmit rus në Ukrainë. Mendova se dua të shkruaj një libër për trurin, por jo një libër shkencor. Doja të shkruaj për mënyrën se si unë e kuptoj trurin, nga pikpamja një neurokirurgu, dhe se çfarë do të thotë për mua si një qenie njerëzore, si një individ. Mendova se skaneri trurit tim do të dukej mrekullisht mirë. Unë jam i zgjuar, jam i suksesshëm, kështu që mendova se ishte për të qeshur. I am clever, I am successful. So I thought it was all a joke. Sa më shumë që të më shoheni, aq më shumë mendoni se jeni aktiv dhe mirë. Skaneri i trurit tim ishte i tmerrshëm. Ishte skaneri i trurit të një 70 vjeçari dhe truri ishte më i vogël. Kishit mundësi të shikoni shenjat e plakjes? Po, pa diskutim. Shumë lehtë. Shumë lehtë. Ashtu siç na zbardhen flokët dhe na rrudhoset lëkura, edhe truri jon zvogëlohet me kalimin e moshës. U shokova edhe një herë. Ju jeni shumë i ri, por kur të arrini në moshën time do të shikoni fotografitë dhe do të pyesni, a duken vërtet kaq i moshuar? Jemi duke refuzuar situatën në mënyrë të vazhdueshme. Ishte e njëjta gjë kur pas skanerin e trurit tim. Doktor, cili është ndryshimi midis moshës dhe energjisë që keni brenda jush? Sepse mbaj mend të moshuarit që më thoshin kur isha i vogël. Është e jashtëzakonshme. Nuk e njoh këtë person që kam përpara pasqyrës. Ky nuk jam unë. Nuk është ky që ndiem për brenda. Të gjithë ne kemi brenda nesh idenë e idealizuar se kush jemi. Dhe unë kisha këtë ide në versionin se si duhet të duket truri, por nuk ishte kështu. Më duksi një shaka kundrejt vetes. Më pas ju shkruan në librin tuaj se njerëzimi, doktorët, shkencëtarët nuk dinë më shumë gjëra se sa ç'dinin në shekullin e 17 për trurin. Çfarë do të thotë kjo? Në shumë drejtime po, misteri i madh i jetës njerëzore, për mua, e ashtu siç do të thoshin shumë neuroshkencëtarë, është se truri ndjek ligjet e fizikës. Është mendim shumë i vështirë për të kuptuar, por mendimet dhe ndjenjat janë ngjarje fizike në trurin tonë. Pra, kur ne vdesim, truri jon vdes, dhe rreshtim se ekzistuar, por ligjet e fizikës nuk na thon asgjë për mënyrën se si materia fizike krijon dhimbje dhe dashuri dhe shikimin. Nuk na thot gjë. But the laws of physics do not tell us anything about how physical matter creates pain and love and eyesight.